Bledar Toçi, i shefi i sigurisë në paraburgimin e Durrësit, ka qenë një person me probleme të shumta disiplinore, edhe në kohën kur ka shërbyer për gati 7 vite në Gardën e Republikës. 31 vjeçari Toçi kishte afërsisht një vit që ishte mëruar në krye të sigurisë së burgjeve të Durrësit dhe për këtë transferim dyshohet se ka pasur ndërhyrje edhe nga Partia Socialiste e qytetit bregdetar. I riu ishte i skeduar nga Drejtoria e Sigurimit të Informacionit të klasifikuar si personi papërshtatshëm dhe i dyshuar se ka lidhje me eksponent të dyshim të botës së krimit. Por problemet vijojnë të shoqërojnë Bledar Toçin, polici i burgjeve që qelloi me armën e shërbimit dhe la të vdekur në vend Dritan Haxhollin në banesën e Marsida Qatjes në qytetin e Kavajës rreth 2 javë më parë. ABC News ka mundur të sigurojë nga grupi hetimor se Toçi ka shërbyer 4 vite me trup shërbimi në presidencë gjatë viteve 2013-2017. Edhe pse nuk janë bërë publike, i riu ka pasur disa vërejtje për largim nga puna apo pezullim të ushtrimit të detyrës në Gardën e Republikës. Për këto arsye, shërbimi i kontrollit të brendshëm ka kërkuar që Bledar Toçi të largohet nga trup shërbimi i presidencës dhe të emërohet në një pozicion tjetër me ulje. Ajo transferua të njësia tret e Gardës së Republikës, apo si që një ndryshe, edhe sigurimi i rrukalimeve për personalitetet e larta. Në atë detyrë, Toçi ka pasur gjithashtu probleme me disiplinën, pasi shumëherë nuk ishte gjetur në vendin e përcaktuar të punës, duke marrë vërejtje për largim nga detyra. 31 vjeçari tashmë ka lënë ambientet e spitalit të Durrësit dhe u dërgua në spitalin e Burgut, aty ku do të qëndrojë deri në përmirësimin e plotë të shëndetit të tij. Toçi, i cili edhe vetë mbeti i plagosur nga përplasja me armë, ndodhet në mas sigurie arrest në Burg të dhënë nga gjykata Kavajës rreth 7 ditë më parë. Mbi të, prokuroria ka ngritur 2 akuza, atë të vrasjes me dashje, si dhe prodhim dhe trafikim i lëndëve narkotike. I gjithë krimi u zhvillua në shtëpinë e Marsida Qatjas në Kavaj.